ke bërë? Po lexoj Kur'anin Arab. A është e vështirë të mësosh shkronjën të Kur'anit? Nuk është e vështirë nëse e di që me një shkronjë marr 10 shpërblime dhe ajo të na vullnet për të mësuar. Po ai që agjëron, sa shpërblime ka? A ka dhe një shkronjë e Kur'anit? A 100 apo 1000 herë më shumë? Ebu Hurejra, Allahu qofti kënaqër për ti, për cjellë se i dërguar i Allahut, paqja dhe bekimi Allahu qofshin për të ka thënë. Allahu thot, çdo vepër e birit të Ademit është për të, për posa gjërimit. Ai është për mua dhe unë shpërblej për të. Çdo mirë shpërblehet me 10 herë e deri në 700, për posa gjërimit. Ai është për mua dhe unë shpërblej për të. Ai njeri e lën ushtimin, pijen dhe kënaqësitë e tia për mua. Agjërimi është për Allahun, për vepra tjera, a nuk janë për Allahun? Sigurisht, çdo punë jona është për Allahun. Por arsyeja që Allahu ka thënë kështu, është se agjërimi është një vepër e pastër sinqeriteti, dhe ai nuk mund të përzihej në shtirje dhe dëshirë për të dukur. Ai është një sekret mes robit dhe Zotit. Askur s'mund të di nëse ne jemi vërtet agjërues, askur s'mund të na kontrollojnë gjatë gjithë kohës, përveç Zotit i cili shet çdo gjë. Kështu po ti hangra, kullora, po karamele, ku mund të di unë? Prandaj Allahu, për çdo vepër të mirë, ka caktuar kaq apo aq shpërblime. Si për shembull, për leximin e një shkronje, ka caktuar 10 shpërblime. Me një të mirë, shpërblehesh 10 herë e deri në 700 shpërblime. Për posa gjërimit, ajo është për Zotin. Vetëm ai e di se sa i madh është shpërblimi. Luma i njeri që agjeron. Allahu na pranof të agjerime dhe fitofshim shumë savape. Amin.